Dua profesor, dua të rikthej atë citimin e Silvinjos kur i thanë që pse është ky Brazil. Dhe kjo vërtet është... Nëse Silvinjo nuk është zoti... Jo, da një mendim, jo. Iku Silvinjo, marrë, iku historia. Po pse është, për paktën për ne është figurë që e para unë Silvinjo e njoftë dhe kur luan dhe me Brazilin dhe kur e qenë zonë stranjer, po tha një gjë shumë vërtet. Tha një gjë shumë vërtet. Ajo që pëndodhë në Brazil, thotë është sepse Brazilin nuk mund të afusësh në akademi, në fusha sintetike. Brazili është në futbollin e rrugës, në plazhin e Rio të Kabanës, pra në këto lloj, pra ajo pjesa e kampionatit pa fund, 365 ditë e vitit ka vetëm kampionate, këtu përcjellin element. Ndërsa, po ti rikthehemi atë thënës tit, po ta shohim edhe këtu kene. Është bërë shumë vështirë sot në pjesën, janë prish kaq e kaq terrene sportive dhe janë kthyer në pra, në moshën 15 vjeç ti e ke akoma në kalqeto. Në inkubator. Pra, Brazili ka i problem tjetër. Dhe në këtë pjesë çfarë do prodhosh? Mirë tha Klodi me drejt. Brazili ka i problem tjetër. Nëse më përpara lojtarët brazilian vinin në Europë për rreth 22-23. Madje vinin fare shumë rrallë paktën. Po të themi në vitin 2000. Po themi në vitin 2000. Po pra, po themi në vitin 2000 mbrapa. Në 2000 mbrapa. Domethënë në Santos kishte bërë 300 ndeshje ku erdhi Neymar te Barcelona. Po vinë shumë shpejt tashmë dhe po humbin atë sencin e futbollit të rrugës. Tash futbollistët brazilianë po vinë 16, 17. Kjo është pjesa e menaxhimit e marketingut e përfitimit. Kjo është pjesa e përfitimit. Përshtaten me filozofinë. Kjo është gabim. Edhe kur kthehen në Brazil kanë humbur ADN-n pastaj. Se duhet kanë lexuar historinë tonë atë që Skënderbeu 4 vjeç e mori dhe çu Turqi. Se në momentin që spikasin një talent. Shpejt ose i merr tjetrin. I marrim shpejt to brazilian. Do të bëj një pyetje të dyve, Joseli e kemi diskutuar edhe në puntatet e kaluara, por do i them Jurgenit diçka. Ke një futbollist nga i cili ti inspirohesh dhe ke thënë që unë dua të bëhem ose të ndjek rrugtimin e tij, të ndjek pasionin e tij, mënyrën se besoj që çdo futbollist ka një lloj. Jo, me të thënë drejtën, unë nuk kam pasur kur, dhe me thënë dika kështu, por që ka qëllu edhe vetë mbrojtësit djatë, çdo ndeshje a kupton ndjek më shumë rolin tim. Okej. Dhe një nga lojtarë që kam qef, do me thënë, është ai të Anglia, Reece James, që për momentin nuk është në formë. James. Po. Dhe që ti shikon më të mirë në rolin e vetë, ha? Një ndër më të mirë. Një ndër më të mirë. Okej, shumë e bukur. E nisëm pak më herët kënaj, dhe më thënë në fjalinë e parë që dhe, pra nuk është Brazili dikurshëm. Këtë ne mund të themi për shumë skuadra të tjera. Nuk është Gjermania dikurshme, nuk është Belgjika e dikurshme, Holanda po të doni nuk është e dikurshme dhe shumë ekipe të tjera. Çfarë tregon kjo? Që në epoka të ndryshme kemi një lloj ndalese të performancës shumë të mirë, se para disa viteve luante Italia me Spanjën, shikoj aty, do më thënë nuk e di, është faqe teatrale në kuptimin pozitiv të fjalës. Tash janë ulë ato diferencat, mes ekipeve. Dhe po shikojmë dhe lulëzimin e ekipeve të tjera.